Katërantarë të një familjeje në Durrës rrezikojnë të mbeten të pastres sepse tokës ku ndodhet shtëpia e tyre i ka dal pronari. Shtëpinë kemi ndërtuar në vitin 91. Ashtu si të gjithë me fjalë që të zun toka, ndërtuam shtëpia, ka qenë pa pronar, pa gjë, ndërtuam shtëpinë. Mas kaq vjetësh, mas gati 20 vjetësh vjen pronari. Është toka ime, thot. Ky pronar bashkë me forca të shumta policie dhe përmbaruesin më syn pak ditë më parë në banesën e familjes Liço në lagje numër 13 për t'i nxjerrë nga shtëpia. Nga shtëpia për të cilën familja Liço ka dorëzuar ve deklarimin për legalizim që 17 vite më parë. Që në vitin 2006, që nxorri urdhër qeveria për të legalizuar objektet pa leje, ne i hudhëm për legalizim. Pronari tokës që doli, se jam pretendon që është pronar toke, ka shku atje e këtë legalizimi dhe na i ka prish. Ka thanë që kësaj këtit objekti mos e legalizone. Pra na i dhe ne kemi kaq vjet në përdyër të asaj që quhet hipotekës, që duam ta legalizojmë shtëpinë dhe ato nuk ne na legalizojnë. Ndërsa kishin kaluar 9 vite pritjeje, hipoteka u zgjua kur familja nisi procesin gjyqësor me pronarin e tokës. Gjyqi ka filluar në vitin 2015. Unë e kam hedhur në legalizim që në 2006. Në 2005 fare e hodhëm prapë në 2006 edhe gjatë kësaj kohe faktikisht duhet ishe bo legalizimi i shtëpisë. Sikur të mos mjaftonte kjo, të mërkurën familja u gjet në një situatë të pazakontë me kryefamiljarin që u shoqërua nga policia sepse zyra e përmbarimit u kërkoi të largoheshin nga shtëpia. E gjithë kjo për avokaten Flutur Akona është e jashtëligjshme. Shoqërimi i kryefamiljarit në atë mënyrë nuk është i ligjshëm. Për faktin sa i me të drejtë i ka kërkuar përmbaruesit sa është vlerësuar shtëpia e banimit që do të dorëzohet dhe me çfarë urdhri. Gjithashtu, titulli ekzekutiv që ka zyra e përmbarimit në asnjë vend, as në pjesën arsyetuese, as në pjesën urdhëruese dhe as në kërkesë padinë që ka ngritur debitori, nuk bëhet fjalë për shtëpinë e banimit. As të lirohet, as të dorëzohet dhe as të shembet. Ndërsa çështja e pronësisë ka shkuar në gjykat dhe pritet caktimi i datës së seancës, avokati angre disa pikë pyetje. Si mund të ekzekutohet një shtëpi banimi me këtë vlerë, pa u bërë asnjë lloj vlerësimi nga ana e zyrës përmbarimore dhe pa asnjë lloj akti dhe pse insistohet kaq fuqishëm për të dorëzuar banesën përpara fillimit të proceseve gjyqësore? Çfarë garancie ka zyra e përmbarimit që të nesërmen pala tjetër mund ta shes apo ta shemb atë? Kush do të përgjigjet për gjithë këtë dëm që shkaktohet? Të gjitha këto pyetje presin përgjigje që familja shpreson se do t'i marrë në dy seancat gjyqësore që pritet të mbahen muajt e ardhshëm. Deri atëherë, shpresa e tyre mbetet vetëm tek drejtësia shqiptare, në dhënien e vendimeve në të mirë të të dyja palëve.